Ata mund të jenë emra gjeografik të Shqipërisë, por për disa të tjerë janë emra personal. Ky djalë quhet Milot, dhe deri ditën kur artisti nga Kosova Alban Muja I tregoi një imazh të qytetit të Milotit, ai asgjë nuk e dinte pamjen e vendit sipas të cilit quheshe. Por bashkë me Milotin, në Kosovë ka mbi 2000 njerëz të cilën mbajnë emra qytetesh të Shqipërisë. Artisti bashkohor Muja I joshur nga kjo trashëgimi ka realizuar kështu këtë projekt Ekspozite si për të evidentuar rëndën romantike të shqiptarëve të Kosovës për bashkim territorial. Gjatë viteve 70-80 në Kosovë ndodhi një fenomen që prindrit I venin emrat e qyteteve shqiptare fëmijëve të tyre. Ndonse edhe ata prindër vetë nuk e kishin parë ndonjëherë të qytetet. Ekzistonte kjo malli ose ëndër për një vend të tyre për ta rikujtuar në memorien kolektive, ndoshta. Dhe ndodhi që venin emra si Butrint, Gjirokastra, Saranda, Vlora dhe emrat Milot. Por këto artisti ka përzgjedhur si emra shumë të përdorur në Kosovë. Emrat janë paraqitur nga Alban Muja si 7 fotografi brenda fotografive, të cilat do të qëndrojnë të ekspozuara në Galerinë Miza deri në fillim të muajit prill. Edhe më herët Muja ka punuar mbi këtë temë, duke evidentuar trendin e emrave të shqiptarëve të Kosovës, kryesisht pas vitit 1999, e që lidhet me personazhe të politikës ndërkombëtare që përkrahën luftën e Kosovës. Si këta fëmijë, të cilët quhen të gjithë Toni Blair.